Oru i abrazo nesha tai. Li Allahia. Sahed. O ber come tashki kret. Sahed. Ah, oi non. Oh, fa come tashki godare non. Sahed. O Oh, fa. Sahed. Eruia non. Sahed. Alô, é Deus a ser rupi. Coxa é rupi. Ah, não, brernas. Sahed. Ah, caxiva lá. Sahed, Sahed, Oh. Sahed, Sahed, Oh. Sahed, Ah. Siti, Oh, Sahed, sabia, bre. Chegou já, Nona. não na? Oh, não lembro que é penolim, valoi. Sahed, já era minha aqui temperatura aqui, Sahed. Oh, ja shëtova ma mbrojti në rokle, bre. Që nevesh pak lagi buzë, tu kanë thonë buzë. Oh. Pa një pak, pa njës, tu kanë thonë kitë buzë. O është par temperaturë e kia, Oh, sajtë. nonën e po shondër, bre. 700 gradë e ki temperaturën për që ata e shenë nonë në ndë. Që Oh, pa thërke nona? nona. Ha? Hajde, hajde, hini me mbrojt. Nona mbrojke? Oh, vëllohi me dimia që është me zavjaq, Ha? me shami që shë ka posë. Edhe ma boni kështu, hajde, hajde, më më shef ma zgulli. O, lohi, kështë të shku për më thire. E gjelit ka thira sahet për O, që... lohi, se kam largë. Ga, sahet. A për dhe me të O, bodi shka me hongë? jo, bre, se Që? më do që të për më hini dhinde. A për dhe të apëj të kës? O, fa, A për dhe kës? O, jo. A për dhe të sup? O, zdu, bre. A dhe pak banone, gjetëse pak, gjetëse. Që e sa e Ah, mija, që? s'hingoj, bre. Pa kuj more, bre. I kom ble tozën pazar. Ah, se gjete ma të vëgri, Të mloja, zmina të ishë në sajnë. Ufa, bre. Të me të gram bëllon të në sajnë. O, zdu, bre. Të myti temperatura vë sajnë. Qka pëdhen? Uf. A ti pëjtë vë? O, jo, bre, fa në mëjsh. Ha. O, në mëjsh, merë më pak. Qa për këtë? Burek. Bërek me të lehë? O, po, Ani, bre. të abri bërek e për nërë për pas në bëllon, dhe me të shumë të mjeku se ki temperaturë sa ahet. Hetë në pëmoqën, a? Po. O, më së më thërë, Shpa, bre, shpa, jo. së më O, një jo, bre, jo, Po, se që po, shto... sa ahet që shtu je ke, shumë. O, du me Alo, shpush. në bëllon ta? O, jo, bre, A, është jo. në bëllon ta? Më së më thërë. Zjarë pi i kësa t'i një, a? A, më Jo. fali se me nëva që jam bëllon ta, veç pa. Më së më Veç pa. thërë, bre. Zjarë pi i kësa t'jen, zjarë pi i kësa. O, Zjarë pi i kësa, jeni mijet. Gëni, vera ka me konë në nxerë, kalë mu kallë kejtë mollit edhe t'jeni gati, për ngëni, e keni një problemi o që s'po mëni me shim zjarëmin, se s'pej kontrolloni cevat, fryu një njerë cevave se herë zhoba në cev, e ma nej nuk deluje, a Ah, që ashtë? kujë, bre, s'fa. A keni numri në ambullantës? Ma, ma O, mshele, kolla, bre. veta pa baterisa e tu. Po, pse i thire, bre. Dëtë me të morë me të qunë spital! O, Allah një ma, bre. Kusaj, sajt, ka të me sajet, O, sajet, ka. sajet, sajet, ka kop klapia, sajet. Qaki, moj, sa bilet, qaki? Ha? Qaki, moj, qaki, se je kam tu, sa bilet. Qka Sahiti, qka u boj, sa bilet, që co? Që co? Qka moj Sahiti, qaki, qa po ma? Ku, qka moj Sahiti, kam zon? Ku, qka u boj, nej se nga kam zon, sa bilet, Asitore, më shkoj, asitore, po shë të më shkoj. Me kojnë të tipë se më kojnë. Unë të shkoj. Sanja, moj kërë të të që. Asitore, më shkoj, po shë të më shkoj. Më shkoj, asti, që po me sa hitin. Më sa hitin. Shparkin, ma shparkin. Am shparkin. Në mirë që shë në sa hitin. Që shkjo më një.
ma sa më lërë zëti pa ty, bre. Se temperatura ta ka bo. Mirë është njeri ju. Temperatura politika. Mirë është në vetëdije sa i di për mrekulli. A, doktor? Që do të shtypja? Shtypja është në regull. E, po, si shemi, mirë nuk ka një bojë. Dëftere ka pos shtypjën e nërte, ka pos arzim tonë. Ka pas, kar, ato stabilizohet, sa bili që shka do të vjenë në vendin e vete. Zotre fletu dhëzimin e pacientit e ka më cërë. Sa bili, këtë jatë fletën që të dha mjeku atje. Po, po, kjullë, më jam këtë të dhe mjeku. Po, sa bili, po, është një. Puna është serioze, zotri, nuk kemi kohë shumë që t'i bëjmë edhe ne analizat si pas fletudhëzimit duhet bëhet transplantimi i veshkës. Mas. Shumë shpejt, zotri, për një kohë shumë. Sa kemi kohë, ju lukëtëm për transplantim? Maksimum një javë, zotri. Për një javë për veshkë? Po. Ta gjenim. O, qao bo, bre. Duhet ta gjenim do një donator kompatibil. Pa sa herë? Qao bo, bre. Pëthëj me ta transportu veshkën. Qa me bo? Me ta transportu veshkën, apo dhe të Zotri, spitalioni ka kushtet e mira, ka specialistin nga Izraelit cilin do të aktivizoj, për këtë veqë duhet të gjeni veshkën. O jarë simptore që është të koka jeta, si në për seriale, a? E, po, po. Pra, mi më rrash shumir me flejt me sajitin kërë që pasë ndra jeta. Ani dhe tash që të sol, Sabile, hajtë nësë me nuk keq. A ti që shu konkret, isha në salën, i kryva, e hangrëm sa bohin, Sahit i shkaj dhe me pushue, edhe në njësa thash, hajtë thash të shkuj një kongë në krysë, në ngrimesh, ngru. Po, janë njësa mi po një tekst kongës patriotike. Edhe e kongë, du mi e epsh kur të fezës me knu. Sa shumë kongë e mira, atën, e kisha ritmin bum, pa, pa, bum, pa, bum, pa, bum, pa, bum, pa. Po, është tekst edhe të poni, dum, ta, ta, dum, ta. E kom një, më ka thirë Sahit, sa bile, thash Sahit më së më tërprej se jem të bo, jem zonën, jem koncentru me bo një kongë. Sa bile, tha shpejt, kum ngone, fape, kum qitirë, kura kum pon zëb, shtrat sa ili, thash sajet, qa bo? Tha sa bile, tha më shkej shpina, thash sajet, kur që së bo? Tu i thull, veç kur do në gjëm, ron gjëm, s'fëll kë sajiti, sajet, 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 ja nisi me full sajiti, ja nisi sajiti me full me nonën e vetë, këj nonën, ja pe godi, ku o lidh me ane i? A? O lidh me? Po, fëll ke me nonën e vetë, fëll ke jerë. Nona i ka dek, apo? Po, dhe nona i ka dek, mëte, kësë ka po, e kalon 7 mujsh. Ko ka kon gati? Edhe oj non, dhe ke jep e gol, edhe i ratira ty, se po shi nuk kam i, edhe prënën të mjeku. Po, me ti këta i... Mi ka zoj qdo se anës, jam shumë ndishme. Edhe më ndej. Po, ja, se tali qysh dhe... Ti ki nevoj me qitë, qitë, qitë. Jo, bezes, po, me ti këta i të në mesi dhe i ushkë. Jo, beze, hamër, hajtë se smetë dhe i ushkë, ala i le, hajtë më subrengo, aste, që... Hajtë se krejtë ka mu bo mi, vesh më stani. Qa në bole dhe i ushkë, më stani? Hajtë, breze, hamër, ve i ushkë, ta gjenë unë e dikon tjetër, ish më stani në ty, po i shola, smet, ve i ushkë. Së më përqenë në kosh me pasaj, plisën. He, di, zamër, po. Më përqenë një që një furaci që shëtë bëk, po. Jo, be furaci, zamër, hajtë i shola, s'bët, puna më marë që aty me gjenë dikon tjetër. A se më tore, a thue, pse sahiti i ka orë që kësë mundje? Zamre e me, për edhe une që ato e më ka veti, dy qysh, kur të këshysh, hajtë, këthej kohën më rapa, për qka e ka nervozu ato, qka të shumë? Sa jeti pej që ka dështura në bëje, a i gjithë mu nuk onë në vazë diqka. Pshë, më bazë nervore, e kom ditë stresi. O, ka dhe me gova lohi dështu më petë. Jo, për sa i qëfar dështu më, po pëse dështu më? O, lohi, ma si dështu më në bëje. O, sa i sa të është laboratori, sa ti kemi langun, po 100 herë do të këthejmi sa i deri sa ta mam t'i bim në kohë, e t'i bim gjarpit në kohë. O, i sholla bre, po kusha që kja? Talja, talja. O, i gbal që shje. Talja, talja. Ajni mirë. Mirë, mirë, jo. Që shini? Mirë, jo ajni. Që shëri fati e kadria. Krejt, krejt mirë. Ilmija e djemte. Mirë. Urë nash, bre. Që co, për shëtë? Urë lohi sa për mëj, për dështumë bre, për kadria. Ja, nuk dështumë të tregova, dojë përpondoj ma të musaj. Ti vetim që co, për nuk ati. Rato dhe të bëhatë që të shka mirë. Oj, sholla e bazot e mirë, me pa që shka me trabica i bile. Mira, mira, këtë se lapë kam bo. E Kosova me të bile. Sa bile, që cojët lutem ne duhet shkojmë shpejt të gjejmë donatorin se nuk kemi ko. Vetëm një javë i kemi. O, sa të mani bërë e dishka bërë. Po, po, me që të sotë. Allo, e zëherë e kam që të ashtë fundin e kam në. Ja, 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 shpar kur të njështë. Tek filimi, sajtë, hajtë ti se. Ja, sajtë, ja. Ja, ja, sajtë. Sajtë, ja. Po, t'jam në ty me sajtë, që të sotë edhe pak edhe hajtë e sa ma shpër. A i mirë? Mirë. A pëllodi? Mirë. Fabinë e vetë? Mirë. Qysh përgallinit? Mirë qërën, me këtë halin tonë, ju sigurisht i të ledzuar konkursin. Vëllaj, ledzuar, vëllaj, mërë mirë, për që i këtë asë të bo këtë farë tendere, po? Këtë farë dojë tendere për veshë se
Fillimisht, faleminderit që ju keni përgjegjur. Jo, mërë, faleminderit për juve për këtë iniciativë, bashkë familjen. Një fish një kri, një bujari, faleminderit shumë. Kur puni si rast, e, po, le të ndonjë, se rëzësh për dorë. Zonja e pacienti. Që shene a jeni mirë? Mirë i gjë. Nonën e babën e vlasnit e mëtë. Mirë, nonën e babën se kom gjallë, që në dekë më atë. Kështë? Ani, vlasnit që shë kimo... Mirë, në Spanjë kam. Ani, që që... Mirë, në Bërgjën. Po, vëllaj, në Bërgjën. Shala, ali, tani, sa pashtë. Pa të njëmë që shka e rodë. Vëllaj, mirë i kena pasenë, për qënë, që shë një? Mirë, burë jam sahiti. Kisha për e dhe? Për ka nevoj për qatë veshke, faleminderit, ashtë jam akademiku. Për shala, për zëtë e mirë se unë për qatë punë një më arë, se për një vasyt dhe për mëshën. Se neve shqiptarën në ka hukë këtë marali. E a i është një patriot, një veprimtar, i makë. Për vre mirë, zëtë e rujtë. Për e mora vesh për vesh, e rra pa, besëm shku, ashtu, dy sekundës ku menuaj. Ta ta thash vedhe, kushtë të këshia, adin njere për ka nevoj ka njere, adin... Bravo. Me bodi shka me... Kjo. Me mone e pare, se së rëzë është nuk karalak, shumë. Aj, me vjetë këm vjetë, dërë në zemë, po këm vjetë jashtë, me vlazëm. Apo? Po, ish pari të këm shtikit këtë kësë. Ki investu në këtë po, me qenë qenë të një, po, pasha pa minë. Bravo. Ej, që shjo. Respekt. Pari minërës. Qire, pa i du ka s'ka jetë, ta dish. Po shtetës po ti me na përdojë. Se me di shtetë e me na borë paret edhe me na shtimi, na sistemu me pakutatimi, po s'ka din. Edhe na shtëpëjëmshëm, që me bo? Jo. Po me besu që pas ke investu në qerë dhe për fëmi. Shëm, po thamë. Unë jëmë kanë edhe maj gatë. Jëmë kanë edhe maj gatë, nështë po jëmë marë që po qena, mësë jëmë marë në shtalë kënë. Jo, ne me na interesojnë këtë detorë. Që më vetë më herët. Jëmë kanë edhe maj gatë, po fatë aksivit balkonit, se më patën një këtë zitë, edhe më patën një pak komë, 10 cm më në Jo, 3 metra në Po, pa shumë familje. Flokët për shembull, në fakt ne ashta po të vesim shumë sene personale po na duhen. Flokët. Po flokë, po thamë kështu. Flokët mia ti. Po shihet po, madje pak mi kre, më shkurt. Kush mi kre? Më shkurt te frizeria, po thon. Çfarë kre ne marrë vetën çto çona? Jo, po çfarë vetë kam, sonë lëmi në shampon anti dandruff. Anti çka? Anti dandruff, kundër pirutit. Ah, po. Se po bëm kësaj, jo plonë sene, vetë krunë injë. Krumë. Pas ke stil të veçantë, që në ke si artist që. Kom, vëllaj, këtë gjë shok artista. Kom, po, i gjë të parë. A keni qenë, për shemë, në këtë festival, që i këmë videofesti? Qfa, po kush këmë videofest? Jo, më kër një, gjëtë më thirën, që 5 vjetë rështë. Kur shke ishë? A ke po, marë, më ta, kejtë me Dominica, kejtë nonat me në gjere kishin. Kejtë nonat me në gjere kishin. O, faleminderit për këtë çmim. Kështë po pakëm atje. Me tjera, bëkë që të mjathë i dhe mjathë i. Kërë që ka e? Televizion e shqime, këmë thuj. E pështë e aki nga të estrata? Shumë, ja, me katastrofë, mëzja kojnë me miniqë atë. Po, s'ka gjithi ajo është edhe unë veshna me miniqë, është jo, veshë i është. Jo, me zë, këtë playback në, njeve po shpa minë. Shënë artista ta. Artista ke pak, e Rita Ora, Beyoncé, që të në artiste. Edhe të qetë kompë, edhe të qetë përmas, edhe të qetë zonin. Trija t'i ka. Si për të t'emre një? Gjigji. Vjen Gjigji kam. Gjigji, po. Me gjët fort atë but? Gjët fort. I fort, Gjigji. Sa vjeqarje? Sa botu? Në shtan 28? Jo, 32. Falimnerës, ha? Falimnerës, shumë së gjerit këmë. Falimnerës. Gëpi gjapët, Gjigji. A pozitiv. A pozitiv. Shumë e shpi këmë ki? Shpi në Prishtinë. Në barë, edhe bënarë këmë. A i garë, për Prishtinë. Ndoj së mundje në gjitë, se gjitë, mos keni ndoj së mundje në gjitë. Te bje ku, nuk jem konë kur haver, veç së mundje në gjitë, se s'ma mërë me një. Kur, unë e kom nejtë me shë, kur halë, kur së mundje, ma ke gjitë së mundje. Besëm, kur shto? Shkandë. Ja, kur ish, një temë. Analiza, që analiza, keni bërë, s'keni bërë? Ja, në regullë e gjithka. E, atë vjen keq nëse ju bojnë mja këtë analizat tash? Jo, pa problem, për shatë ku një marrë. A tu tësh? U një marrë me një shëllim, me e veshkën. Se unë njëherë e ku mja veshkën, a më këpëtën, nuk ka problem kja. Qyshë? E ku mja këtë një veshkë. Për një smutë. Edhe këgja mirë, dhe marrë, që atëherë e pa ta marrë jetën edhe i pa ta marrë kontë. Po si keni dhamë veshkën, mor zëtëni, e keni ardhë të gjep një veshkën për sëri i gjegji. Po ta këllo, kërë poshtë për këtë sahit, edhe është vete e jepe veshkën se gjëna njëri. Po shte pa mundën, mor gjegji, një veshkë nuk e pas keni, ta shmelan edhe veshkën tjetër si së të të arrini të jetoni. Krizë më raver, krizë po pasha familje, njëri për do të me jepë diska për vetës. Po krizë ato jetë më e madhë, gjegji, pa dy veshkën nuk do jetë është pare. Jo me qështë jetë jam fori, jo të qështë jetoni, jo me qështë. Jo, pa veshkë nuk mund është vetu. Në që ka mundësi tjetër mjerë për lo? A ka mundësi nëjë se ndjetër mjerë? Jo, sa duhet, s'ka tjetër. Jo, falemderit. As pa mëlqis mund është me jetu. Qa mund e me jepë diska, shtinëm të program që dhe mësëm, lene pa fare, pa është familën.
Rato u gjerosh. Mirita. Shije. Najs, mirë, krejt. Kujie, bonit. Kujie. E, mirë. Mirë. Tik, tuk, tuk, tuk. Kujie, inze, avioni. Kujie, më dres. Kujie, më rë ti. O, zërë, e, më pasove, a. Se? Po, se prita që po që ti. Se, se prita ti. Se, së të mëjë. Mirë, dhe në shpinë të me. Najs, më do përsh. Se, dhe ti, fantazive. Dres. Inge, që se e kena tripin. Qoj një me djatën, Inge, me djatën, a i gare po kosh. Pa në dire që mi kena e s'pra, që më mirë. Shumë e së do kësh, Inge. Po, ba, ba, shumë e knasë. Po, shumë e me knasë, pa në dire. Shumë starin këma. Qoj një, Inge, zgatë. Dres. Shumë, shumë. A shumë do kësh kërë djasin në goblena. Ba, shumë, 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 shumë bukur, ja ki bo dhe kretë. Edhe të mi ati ki bo fantazi. Një shtu që i buri jetë? A që që shje? A mirë. A je mirë? Mirë. A po të odhe një? Jo, jo, nga pak. Po gjusë. Në adhe me djerëte? Mirë me gjithë. Nice, Kate, everything? Mirë, mirë. Shumë kule pas kërë. A po? A po? A po? Të jetin? Po shumë me këmë sot i një. Ti të shmo këzu kërë e këtë këtë këtë. Po e ti, fa ndirë, shumë se kam bulli smutë, kam bulli. E që, a buri jetë është këtë a gjithë sajit? Po, sajit e buri janë pa veshkë. Shumë i nashë, shumë më dhemë, seriosisht për thëmë. Unë e kërë salon që aty, ty e bani farë finiri i mitë hollë, ku e mora vesh, vesh jo met, ashtu, o, zotë është fucking crazy, qysh mitis Kosove me pas njeri nevojmë i e beshkën, edhe nashë i qari, këshin nashë përna interesari, këshin së poqomi, kitë më refugiran të inge, si e këmë pove që akum bërë salonit, rap rap e akum brej flok një anës për gjysë krejt, vesh e akum gjuhë qështu, ashtë punë shkova dhe ashtë transplantation veshkën. E ja këmë bërë qau bambino, që e dinë kjo, që kryo e këmë. Sa e mirë që këra ke. Se në gjithë këtë mindjë, kërë e poshë, se a ishë edhe dëtarë, edhe patriot e burin dhe shumë. Se unë ja kësha ja pishkën tem, po unë këmë hupë një gjatë luftës, edhe nga. Jo, mëjë që e të vërë kamerin një që jepi mishkën një gjë, jo, mëjë pashë. Shë kja sosin të në buqë? Që këmë punu salën? E ka shkel kamioni. Po, pa isha mamin e ka shkel kamioni, a të farqure. Të nditë në telefon, ti e din, atë problemin e fundit. Po, dhe po. Me dashni, o, zët, met, met, mi patanua. Qështu të i qëru njerëzi në për salone, ty a ushti ato në krye. Se, a gjithë se din, e kom pas një një shoqe e buqe në salon, i marrë ke 600 njerë dhe ja fëtë ke njerëz dhe atë... Katastrofë, ty rëmë. Po, katastrofë, që në dizët ka bo, me një kërë. A u pajtu me pajere? Jo, më në ka dole të ka dhe historien. Te gjyqi qarkët, të bletë cigare. Sa malbërë, që ka që i merë cigaret kamioni. Kjo heq, ja që durë kamionit, edhe tërrrr, i cingron telefoni frajere, veç, ta qështu dorën, kamioni drejt ftyrë, bam kamioni, edhe asë në shliperi me bloka, full, full, ekstrem, të shkuaj për kudje. Te shkel, te bën keqap, pështon, spital është, e merve frajere, drejt qeveri. Frajere. Aj teknik aty, aj pjesë, shqytojnë këtyre. Edhe hinë mërë në qeverin, katin e nantë, dhejtin, një dhejtin, dy dhejtin, katër, gjabëtibi, kur delë terasën. Ja njësë me kajtë e këshirë Prishtinën, qështu. Kur e mërë vërë që buqin e ka shkelë kamioni, veç në alë, tha, qështu veç e abonë e. Në shpatë s'ke ndirbejot. Këjtë njerëzit dhe ta kalimtarë, shesin dhe mobilja, telefona, ta ka ba në mishi. Kur e kam pata e frajeri, që si krejzi, që fa një jetë, o si film atë Hollywoodit. A shi qare, o zëtë shumë të meshme. E ta është buqja ka pështu? Buqja ku, buqja gjo. Ku ta shë ajo kur ta mërvesh që kjo... Katastrofë, katastrofë, s'po di, unë për serizisht për thëmë u ka shumë e trendë buqja. Gjuna, joni me o kënë kështu shumë e trendë në sensë me këshyrë po të gjuna që e paska. Njovë që shukon, vesh serizisht për thëmë katastrofë, po nejse më se... A po këtan, është temë, you know, fuck you crazy. Po, hajde me kujtë se paska ndodhë shumë sene, mëti, e dini se si jemi me kohë, lukëtëm, indaruari e zotni Liki. Po, zotni njeri. E lukëtëm grupin i Gjakut. Grupin i Gjakut? Pa. A pozitiv? A pozitiv? Ndoj së mundje në gjithë se zotni Liki. Së mundje në gjithë se, veç pak se kërë më ka një vogën mami më ka thënë fruthin e këmë kalu. Po, ato krejtë kemë. Po, a shi qare, kitë e lije në qenit po. Ujit. E këm kalu sidën se këm pas kur, jo, që farë, fucking nice sidën, u shohur e sidën. Edhe, po, që shkam, asë së mundje gjithë se. Shumë. Me alkohol jëmë shëru. Pse, do të thotë keni abuzuar? Këm i alkohol, sigur u i bibunajt.
Se të qëshë përdhëm shumë këmpi. Alkoholit qërë. A ma e më shnosh, ju ka në rehabilitim një vjetë, edhe më shnosh. Të lëndë, urime, po like, duhet të falemnderoj për këtë adetarizm të ndinë qëtë. Jo, më njerë, ta më puna, kjo është diçka shumë, shumë najsë me e beshë këna putën. Pa, të fshim, të të një diki, po është problemi se nuk mund t'ja u marim beshë. Pse së përshme marrë vjeshken? Pasi që keni abuzuar me alkohol, liki kështu që... Jo, jo, a gje, u keshë kuptove që kom abuzuar alkohol, imi që kom pi. Mirë, po kuri kalon disa, disa vija, të saktuar e quat abuzim e njejt. Po më patohet që... përla një doktor të mesin ato vrimet e vogla, ama shumë, shumë ke najsë mi e vjeshken. Pa, jamën edhe me këshu, hola, hola, den është pak, qa po të vërnë? Mi dhona, të ti masneje imunitetin e ki, indishëm... Jo, adi që ju është tani, unë për imunitet se kom problem, se seriosisht kisha nevoj me jabeshkën për sajitin. Se sinqerisht për e pashën e ashtë, ju kizitova, minja e është përshkëpi jabeshkën. Unë gjepë, për lidhni për burin të në e është vitërishë. Sinqerisht për tëmë, ishë për e ti që është qitarë. Me ku kuptuat ju për beshkën e sajitin? Una? Ku kuptuat ju se sajitin? E pashën në gazetë të ndërë. Edhe kështu që me mgu mu, nuk ki nevoj, ati? Hiska mund këtë farmëcimi e vjeshkëna? Nuk ka. Shumë e po ta qep me help. Ani bre zamër se t'vjen aja arë tjetër, naj rast tjetër, help, njërat të ndryshme. O, mu dhe pashtoj në ombre, shumë nice. Antadimek, a mu i me shkutin i manista? Po, pëse? Kome të erdu. A po, ju në loptu. Kam shumë i erdu. Po shkan. Kse, që unë pëqona për të përcjeli edhe foli. O, ju lukët. Oke, hajtë për një vishë një provë. Jo, edhe mund që da. Hajtë, seriosisht, hajtë në salon. Ditën e mirë, parim derit. Qatë. Êshtë ndërë e veçanë për shtëpinë tonë, për këmë shion dhe më sajitin që keni ardhur sot dhe në keni ndërruar me prezencën të uaj. Parim derit, shumë. Kërë nevoj, atë që vëndo këtë që me këshur lajme, kështu që s'ki nevoj. Ja, jam imsuna, mjë ndëgjujuve qëtetarve, laka, laka, me na dhonë komplimente, kur vjen bakti... Jo, po, me të vërtete, po ata është, shumë knatësi, duke pasur parasyshë, i shërbeni popullit, ashtë të vini edhe t'ja fanë një veshkët, është mrekulli. Me vërtet? Mas poli e kërgjë i folje që në ordhë me këpuse e na imrana se një kum orëve dëhojnë apo s'pëj të minzonë veç këra minzonë? E, kësh problem mërë zëtri. Veç fakti, s'ki nevoj mërë së të ubre? Jo, pa e paska të pijin e mirë, të shtë. Po, vërëm shë e legoj. Kërë problemi, zëtri, a që u shërbim pak keksa. Jo, falë ndyrit kemi ongër burek, jo, s'ka nevoj, se da është të thartina në mitë. U zonjë, thartin. Se ka hongë me bëreke për mëna... Me vishtë veç dhe ma, me djallë të shrajt me vishtë. Thartira, vëjo. E është shumë i laqë njërë të amene një kastravecës. Tazë të vogël, jo, fërë të madhë të vogël, a ju e thithë thartinë. Vishpak, unë me hongër kastravecë? Pa, kastravecë i zdo keni problem për 5 minuta, do është një do stabilizoni të tërë. Nona jote, a ka hongër kastravecë, a kështë a i ka një mune, janë në sonë? Gjes pas, kur ka pas thartinë, do i herë, po. Po, më shire gojnë, ka do dhe shpa. Po, qka o puna veshve, sa kushtën? Kje peshet një veshk? Ndova që në të gujtë të vërtetëm. Sa kushtën me shqit një veshk? A ja, jo nuk kushtën këtu me shqit veshka, kjo është donacion bëmjërsie, zotëri është për komëshion të imsaitit, i cili është një veprimtari, cili ka vepru dhe ka kontribu mjaft për këtë qashtje, për kauzën tonë, për popullin tonë, për lirin tonë, për uniformën në muaj, që i keni veshur ju sot. Shire, veçpak, që veçpak, se më marova, thartina. Juna keni pru deri këtu. Edhe donacion s'ka pare, shpivim re mare, pre, matrapazi ritrentista, ju stalinista, ju qëke ka alo ato fjallë? Idiotizma! Idiotista! I pasur aty në Shpanja, aty të regon pare mirë se kjo është donacion pa mirësie, nuk është... Jo, mare du t'mi arë, mas pare me na pru deri këtu neve edhe mës me pas, kësi... Vim t'i s'ka punua t'i kotin e dhejti në orë, kom i në orë, edhe t'ashtë du s'ka pare, ku jam pare? Êshtë donacion pa mirësie, Ta momi ta te... Mare, mare, vishpat nuk kine ujtë mare. Ka qenë në shpadje, ka qenë gjithë ka qenë... Shpadje, bre, me arë deri këtu na me dhonë... Ka qenë i precizume shumë mirë, nuk keni në pojtë të në cërë. Fërë, zërë, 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 zërë. Këta e ka thi Kristofer Dele, patrullin, akon bashkur i ka thonë, apo të bu po presidente Kosovës, që e ka thonë? Jo, normal. Jo e ka thonë.
Edhe tira bjen kodin edhe pa left. E veç pak, ka dalje prej ka dalje, nuk i nevoj prej shumë ekipot madhe këtë punë. Pse që qitë të sinë? Nuk e kam qitë ndër ka qenë shpallje shumë e mirë aty shumë pirë. E mirë të lukëthin. Veç pak, se lukëthin se pasha zotin me pas pas të akot. Veç pak, adim? E dihën e që atë kisha vojtë, kisha dhe të matë me rrëtë lëptë kisha rrëtë. Që e gajnë mërë me atë kastravec, atë kastravec? Hajde përshkojnë. Ndryshe me rrëve. A maski jo kërë të fakt të avonu, të rëkaj përse e vitë. E mërë mërë, pisa vërë. Hajnë atë kështë. Dhe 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 dhe. Zë Sabine, Tanja, e gjeta. Kam? Veshkën, zë Sabine, urime. Ku? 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 Në trupin tim. A pozitiv, i kam dy veshk, jam i shëndosh, sa maltretohemi me polic, me gjigi, gjigi, migi, gjigi. Me njerës gjysëm që mendur, se i tjene kam fqi, unë e kam një veshk, e të tje japë. Po vetë zamër atel... Të gjitha i di, unë tje japë veshkën të shpët. Am ka dhe me kam i vetë për qovë njëre? Po, se jo sabile. O për të vetë njërë arsën tore. Arsintore, unë që i këshyri serialet, këtë serialet janë qështo, kur të më ju tek burre, kur të më janë po operatës janë burre. Burre, unë kur si kom këshyri serialet, veç me kishtin qef, ama këtë skenat janë në spital, veç vujnë, kajnë, pashirë. Ti si ka sonda, po të më tek burre, këshë janë së burre. Ma, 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 të, të. Po, që? Që të zonë, i që i ta. Me dita, me dita. Zonja, që i kena burat e kombit? I shkon mirë me nga të regu ju, mas jeni mjetë, që shë janë burat tonë. E, doktor, a mi me të vjetë qka? Po, në zëjmë. A gudzoj me hongë në speca djekës, se mi kona shumë. Kjene hemoroide? Ja, ato të i kosa hiti. Mundesh, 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 pacjetër. Po, prej, a bën? Po, po. Falë mi, a bën me nga të regu që shka shku operacioni, me nga informu, se duoni me nga informu. Veç pak, zëjmë, jam të i bo krasimin e analizave. Po, hajtë, më të rëmë. Kjo nuk është e mundur. Qka? Nuk është e mundur? Nuk është e mundur, zonjë. Zotë Riplisi nuk ka pas nevoj për transplantim të veshkve. Qysh nuk ka pas nevoj? Na e kemi pru këtu për transplantime dhe transplantimi o boj. Smajlja ka dhonë veshka? Zotë Riplisi i ka pasur të dy veshkë shumë mirë. E qysh, s'po kuptoj, i ka pas veshkë mire, pse Ismailia ka dhonë jo në veshkë sa i... Po ju zonjë kene ardhur me udhëzim për transplantim veshke. Zotri Plisi ka pasur vetëm stres edhe ngarkes. O veç pa, zotni doktor, qysh mas pari ju kemi ardhë, na muj me ardhë me thonë hek ma kryta, na hek një, a? Po ju kene ardhur me analiza edhe udhëzim për transplantim veshke, zonjë. Qysh ishteni mërë ju pacientat në operacion pa ja u bo analiza, qysh u gjendin, qysh për recepti, ta Veç pak, zonjë, ta konsultoj mjekun i cilja ka kryer operacionin. Qysh më dhe ta konsultoj ju, definitivisht njeri vjen në kom të veta del pi spitalit edhe ma i smuto me të papi. Mos t'i shqetsojmë pacientat, e jeni me mu, e jeni familjar. Po. Qka i keni këta? Kjo burja, kjo burja. Okej, atër shkojmë, bisedoj me mjekun i cilja ka bërë operacionin. Nuk kemi qa me bisedu se me gjyq kemi mimi zgjith këto pun. Mas pari nëse o pun a i problem. Në katastrofe dhe ti mua sa s'po mërë vesha. Po shumë po kështë. Këtë hecë bre ma shpi. Për e shia, bre. Sa bile? Oj, bile. Oj, Laz. Oj, Laz, avlo. Po që shje, bre, a i një mirë ton. A i shqit e drut. Sa het. Urime, sa het, urime. Si duket pate sukses, sa het, urime. Ku shje të abur? Ismaili, sajt, Ismaili, akademiku mërë sajt. O, am akademik buri, bre. Po që shje? O, zot, sa po gëzohem që po të shoshë ndashe mirë mërë sajt. O, Allah, i boft, haj, po që shjam, bre, a jam ma mirë? Mirë, mirë, sajt, si duket.
operacioni pati sukses, a i. Faleminderit për jam akademik se ke orë, po çka jo, çka e shtria të jam akademik. Po çka kje të jo burë? A, gjam, sa e ta gjam, një kontribut vogël shoqnorë, vlaznore, bana, mërsa e. Po çka kontribut jam akademik, po çka kje të? E, mërsa e, smundja jote në tronditi fort. Bana më intervista kërkum donacione për veshk. Deri sa u kujtova se edhe grupe edhe unë grupin e gjakut kam A pozitiv dhe Ta dash veshkën mërë si vlau vlau të mërë saj Qysh mërë burë ma ke veshkën mua? Njerë ish nosh Po mirë dhe saj të unë ish nosh Ti se murë ta sh dyt nga pak të shëndot Sh dykt nga pak të së murë Po, qysh më nëmë ka të vekë se s'fa matë, ma kja veshkën të unë, a? A, po, mërë la, po, për hajrë qopë, si thot populli, e shkëfsh mërësajt. Po, pëse mërë burë mërëzite, po, qysh mërë zëtë të të rujtë? Ma, se burat se kanë kështu sajt, po, e ti mërësajt mu do ma kishë dhamë veshkën, a ma kishë dhamë? Po, vëllohi, dyja të kishë e për akademik, pa mi mërëshe si të latë mi mërëshe se... Mërësajt, lej, sujt me lotë, që ufshin të lotë gëzimi mërësajt, po, ama pak një dorë të prekje. O, nëfsh për jetë, er nëfsh me travica e bashkimi komtorë. Po, me preshev, lash, zotë e me... E mas në alosh zote pa kënshi, po qysh më rëbue, urë në kënë... A, sajtë më së qoftë, vlau për vlau, kusha tërë ka me qenë për neve? Urë në kënë Kosova Republikë? Urë në kënë Shqipnia madhe sajtë. A, kur ka njerët si kënë Shqipre? O, për para Shqiptarë.